Megjithëse Shqipëria historikisht ka pasur një nga nivelet më të ulta të fuqisë blerëse për automobilet në Evropë, ajo është ndërruar gradualisht në një nga vendet më dinamike, pra po shohim një dinamizëm që shpesh kur e krahasojmë këtë nivel dinamik të zhvillimit me vendet e rajonit, shpesh na krijohet ideja me të drejtë që ne po ecim me ritme më të shpejta. Dhe kjo fal nga kërkesat, nga nevoja që sjell tregu, individët detyrimisht do kërkojnë rrugdalje, bizneset gjithmonë do kërkojnë rrugdalje. Kështu që them që jemi në një në rrugën dinamike e dur për adaptimin e automobileve elektrike. Automobilet elektrike kineze kanë luajtur dhe luajnë rol të rëndësishëm në këtë transformim, duke bërë teknologjinë elektrike edhe më të aksesueshme për qytetarët dhe për gjithë bizneset shqiptare.